أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد من الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا الله
E gjumaja e fundit para Ramazanit po, dhe palestra dhe sala e mbushur po.
Nuk ka një fest për motrat, për nënat, për gratë. Thot një thënje, nënat, motrat, gratë meritojnë një jetë, nuk meritojnë një ditë. Bojë është ajë. Që për një shok një postim sot në rritë sociale, dhe të sa burë kam parë në të tofë, duke fshevë ata lukët, si sigur arë në të i fshevë kësu. Po burë që është burë në gjdo ditë të vitit dhe mërë një lukë, dhe aqonë gruës e bërë fest gjdo njëre nga 365 dite. A shtë ashtu zemi? Doa që të aftoj për të marë fjallin e rastin, një vlerë e shtuar e të dojës tonë. Një hoqë që Kavnikur, këtë zhuar fjatin Kavnik, e ka bërë qendër, ka një super, super gjami, e vizitant të javlen të vizitohet, e fëtë e të rinderuar Omer Tauti të merë fjallë në rastin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Besimtari të dashur dhe të nderuar vëllezër dhe ju të respektuara dhe të nderuara motra, duhet jetoj gjatë gjithë jetës së tij me bindjen se çdo gjë që e posedon, me çdo gjë me cilën kënaqet, çdo mirësi që ai vetëm se e ka në jetën e tij, ai duhet t'i thotë Alhamdulillah Allahu Zul Jalal. Prandaj Alhamdulillah Allahut që na dha jetë dhe na mësoi që të jemi në emocionet e pritjes edhe të një muaj të madh muaj të bekuar të Ramazanit. Në këtë ditë xumaje lutim Allahun Xhelal Xhelalu që Allahu të na mundësoj që në formën më të mirë të mundshme ta kalojmë këtë muaj. Dash Allahu Xhelal Xhelalu. Ashtu edhe si që njëhet muaj Ramazanit, muaj ndryshimit, ne të arim ndryshimin mrenda këti muaj, dhe dasht kryusi gjësis që të dalim të falur nga muaj Ramazanit, nga gjunahet të cilat janë arsye për probleme, mërzi, gajle e brengat shumë të në jetën tonë. Elhamdulillah, Allahu Zul Gjelal, i cili ne e mundsoj për vitin e tret radhazi të organizojnë program pas programeve ose ligjeratave javore të cilat me sukseseve këtë vit i kemi realizuar në koftin e gjenetit, duke mos haruar të gjithë misafiret dhe hoxalarët të cilat në gjdo javë ditën e martë në orën 19:30 minuta kanë qenë bashkë me ne, por hoxalarët nuk do të ishin me ne nëse nuk do të ishte gjemati, që ka treguar interesim edhe nga ka vizituar dhe ka qenë bashkë me ne. Elhamdulillah, Allahu Dhul Gjelal, për këtë vlerë që përmendi vllau jonë Fatoni, ashtu si qdin aji, për këta nëzënës të cilët, janë një argument i fortë se nëse punohet me ta pa dyshim, e armia do tjetë e fortë dhe e mirë të tovën tonë dhe në vendin tonë dhe në kombin tonë në përgjësi. Andaj, në prakë të Ramazanit, lusim Allahu Dhul Gjelalu, ashtu si që Allah në e mundësoj faqe bardhë që silemi përbalë studentve dhe faqe bardhë të mbarojmë këtë projekt gjigant, lusë Allah në Gjelle Gjelaluhu që edhe ky Ramazan i këti viti të ne e mundësoj faqe bardhë silemi me shoqëri më të mirë ardhëmërin e vendit dhe kombi tonë studentët. Një segment tjetër tepër i rëndësishëm që në kamësuar i dërguar i Allahut Gjelle Gjelalu se adhurimi dhe madhurimi Allahut Dhul Gjelal mrenda Ramazanit nuk do të ishte duke u izoluar ne mrenda katër mureve të shtëpive tona, por se madhurimi dhe adhurimi Allahut Dhul Gjelal ka mundësi të bëhet edhe atëherë kur ti e mendon dhe Allahun tëmë ashtu si që ka thoni dërguar i Allahut nuk keni besuar përderi sa nuk doni për vllahun tuaj e që doni për vetën. Andaj, gjithmonë ka pasur ka dhe do të ketë njerës të cilët ka nevojë për t'ju azgjatur dorën atyre. Mirë po, përderi sa ka njerës që ka nevojë për t'ju azgjatur dorën atyre, elhamdulillah edhe më shumë njerës ka të cilët ndodhë që edhe vetën e tyre të harojnë,
për t'ju dalë në ndihmë vëllezërve dhe motrave që fati ata ka dashur që të mos i kenë kushtet e mira. Elhamdulillah, për një periudhë shumë të shkurt kohore, më pak se 3 vjet, mbrenda, vetëm mbrenda muaj të Ramazanit, nga fondacioni AIKA janë dhuruar mbi 5 banesa. Dhe kjo vetëm për 3 vjet. Dhe kjo falë gjithë juve që keni qenë bashkë me ne. Dhe këtë vit, dua që të ndaj organizimin e organizuar nga të gjithë ne, zbashku nga të gjithë ne, që me lejtë Allahu Xhelle Xhelalu, që unë jam shumë i sigurt, në kohë rekord edhe këtë do të arrijë, do të mundohemi që ta bëjmë me banesë një nën me një fëmijë e cila jeton e vetme në banesë me qira, ku ka mundësi të paguaj dhe ku s'ka mundësi të paguaj, e të mos flasim për pjesën tjetër të vështësive të ushqimeve ose gajleve dhe deteve tjera. E veçanta e kësaj motre të dashur është se kjo është konvertuar në islam, pra nuk ka qenë muslimane, është nga qyteti jonë dhe ju pjesën tjetër mund të kuptoni më mirë. Dhe pasi që ka pranuar islamin, familja i kanë dalë kundër kësaj, e kanë maltretuar dhe e kanë dëbuar nga shtëpia. Por se bindje e madhe tek Allahu Xhelle Xhelalu, kjo është e vendosur që të vazhdoj përballë sfidave dhe problemeve që i sjell jeta, por jo të kthehet përsëri në mosbesim. Por ne me lejtë Allahu Dhul Xhelal, mbrenda këti muaj, kësaj motre do t'i themi se ti t'kanë dëbuar familja, por se ti t'pranon familje e madhe islame me lejtë Allahu Xhelle Xhelalu. Dhe muslimonët nuk kanë për të plan vetëm. Dhe muslimonët me lejtë Allahu Xhelle Xhelalu, në fund të muajt Ramazanit kanë për të gëzuar ti dhe vladin tanë. Dhe dasht Allahu Xhelle Xhelalu, ajo pasuri që do të ndahet nga ne, tjetë arsye që Allahu Xhelle Xhelalu të ne falë gjenetin neve, dhe zbashku të jemi në gjenetet Allahu Dhul Xhelal me të gjithë ata të cilët përballë çdo sfide, ata nuk i ja kthejnë shpinën Allahu Xhelle Xhelalu. Allahu të mira, mirësi e begati ju dhasht, të flasësh për organizimet dhe për sukseset e këti fondacioni, normal, nuk është e mundshme që për një ko ka i shkurt, por me qenë se do të kitë fjalime dhe hoxha, vëllau jonë, miku im, shumë i dashur me cilin jemi zbashku në çdo hap në këto organizime, hoxhë në higanija, unë me kaq po e përfundoj, duke kërkuar të ma bëni halal dhe duke e lutur. Duke e lutur Allahu Xhelle Xhelalu, me sinceritetin tonë më të madhë në këtë ditë gjumoje, kështu si që Allahu Dhul Xhelal e ka mundësuar, që sot e t'jemi në këtë vend dhe wallahin billahin, nuk ka mundësi më të mirë se sa të presësh muajnë e Ramazanit, duke u munduar që t'arish sa më shumë informacione nga ligjeratat e misafirve tonë, shumë të dashur dhe të nderuar që na kanë nderuar me prezencën e tyre, të hinë në muajnë e bekuar të Ramazanit. Andaj, të dashur vëllezër dhe ju të nderuara motra, kështu si që Allah në ka bashkun qytetin tonë, në këtë vend, me një jetë të mirë, Allahu Xhelle Xhelalu, ne e mundësor që edhe nesër, dë bashkojmë në gjenetet e ti, me të gjithë ata që i kemi për zemër në jetën e kësaj dunjaje. Deri të hoqë nderuar për fjalimin e bukur, të kësa shohë duke larguar duar një duar të kitje, në ndërëj sonte në prezencën e ti, i madhi qatë mirë muja, në mësi që ka në ri që duke në gjuar vajgjën e ti, thjeshtë kërë vepra në vete. O Gjëmëri, të falenderoj, sa për mik, o Gjëmëri është miku im, jo i ti, dhe dina e pse. Të them një gjëtë drejt, vallaj pata emocion kur nisa, mendova që shumë le, por të flasësh për para kaq njerëzve, motrave, vëllezërve, para këtyre hoxhallarëve, hafuzve, magjistra, doktor, nuk është qaq le edhe si në punën e sportit, çdo respekt për secilin që ka ardhur këtu, po shoh njerëz nga jeta politike, jeta shoqërore, po shoh edhe nga sporti, çunat e klubit futbolli Shkëndija, Adinis Shaja, në Kanadini, në dhime se ka e në tjetër, por të të regojnë që sonë të dhime laramani dhe gjitha me një interes të vetëm të knaqemi bashkë për mes
vlerave, gjithnjë në vigjilje të muajit të shenjtë të Ramazanit. Është kohë për... familjen time dhe gjithë ju tjere, mbështetni fëmijë, mbështetni njerëzit, mos i lejoni të kompleksohen, mos i lejoni të dorëzohen. Njerëzim do vazhdojmë kurse asgjë s'ka. Po që në mërë e kam dëshmitar që ishte përgatitur edhe kjo. Dhe isha në një shfaqje, në fshat, një fëmijë harroi tekstin. Po nuk e trajtu në mirë atë fëmijën, ajo krijoi kompleks dhe kurzë ta në shfaqje. Dhëmë, prej sot duhet punojmë, Argjira, rëzohesh, vazhdojsh fare. Merë në tresh, punojsh dhe marrësh pes. Ska të rëzim, njërës e ke shëndet, njërës e ke Allahum. Po ska forë që ndaj, ku ka forë që ndaj. Po nëse ke dhe vunde, nëjse të 7 marci ku isha urim e kretë mësuzve, urim e 7 marcin, vërtet një lere shtuar dhe një kontribut shumë i madhë për gjithë ne dhe për gjithë brezat e arshme që vinë. Dorëzim s'ka dhe dëshirë duhet. Është një hoqë që ndëruar që sot e ne ka respektu neve dhe juve me prezencën e ti, ka të udhëtoj drejtë Austrisë, po me gjithë thatë vundetit dëshira nuk i mungoj, ka ardhë dhe mbaj ligjeratën e ti dhe dë njësët drejtë në rrugë, Allahu është për bleftë. Vjenë doktor i shqenësave islame, imam në Xhamin Sultan Murad në Shkup, Luani i Mimberit, e presim me duar tërgjite, Zijëllat dhe Rami! Allahumme kema wa attena, Allahumme arina l'haqqa haqqa warzukna tiba'a, wa arina l'batila batila warzukna jtinabe. أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم ذكر تداشر ومطرة دروعة تجيث الدين سا Hamdi dhe falënderimi, lutjet dhe adhurimi i takojnë të vetmit Zot të pashoq, pra Allahu Dhulxhelal. Është Allahu ai i cili ka kriju gjithësi. Është Allahu ai i cili ka kriju njeriu. Është Allahu ai i cili kur ka dasht në ka kriju. Siç ka dasht ai në ka formu. Riskun dhe gjelin në ka caktu. Me shumë të mira në ka begatu. Shumë të mira në ka dhuru, por, më e mire të gjitha të mirave, ajka dhe kurora dhe kajmaku i të gjitha të mirave të Allahut është, ajo që neve në Islam në ka udhëzu. Salatet, selamet, përshëndetjet tona të përzemërta i akushtojmë edukatorit tonë, mësuesit tonë, të dashurit tonë, pejgamberit ton, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Përshëndesim familjen e ti të sinqer, shokët e ti besnik, paqa dhe mëshira Allahut, qoftë
mbi të gjitha ata të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Gjithashtu, ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e banorëve të xhennetit, me përshëndetjen më të bukur që ka njoft njerëzia. Përshëndetja jonë është paq, selam, pra assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Marje selam. Do kisha dash që në vend dorë trokitjes ta kishi marë selamin kështu bukur si ka hije. Edhe njëherë, assalamu alaikum. Na kanë tregu hoxhallarët, e sidomos hoxhallarët e Tetovës, se unë jam nxënës Tetove, disa e din, disa se din, shumë kanë përfituar nga hoxhallarët e Tetovës. Prej atëherë kam dëgju se veprat e mira duhet bëhen tek. Njëherë dhash selam ke izbet, e dyta ungrit, pra tek është i lavdruar, edhe njëherë, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Hazreti Omeri kishë pitë njoni, thasë, si e brevla, tha mirë, por Omeri s'keta më, thasë, si e brevla, tha mirë, o vëlla si jebre, tha elhamdulillah mirë, por që këtë elhamdulillah ta thoshe prej fillimit, o vëlla. Edhe ki selam ju i tretit i shkon prej fillim, po u petë tre selame dihet se një selam i ka 10 sevape. Esselamu aleikum, dhe, wa rahmetullahi, plus dhe, wa berekatuhu, 30 sevape, o vëlla i dashur, motër e nderuar, i ke nëse ti i thua dikujt, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, njëjtën e ka edhe ajo që ta kthen selamin. Pra, në prag të këtij muaji të bekuar, unë jam i porositur që të flas diçka për muajin e bekuar, shkurt edhe për agjërim. Por, para meje kanë gjëra shumë të mrekulluar. Leximi i Kuranit, prezenca e këtine voglusheve, moderatori, kështu që nuk dija kam betë diçka të themë unë ajo. Ako asko? Kam betë diçka. Për para fëmit, nëzonsat, talebet, shumë kefe kanë pas të lexojnë asherë, në me vlut, në me gjlise, kanë pas shumë kefe, tash pak, nuk e kanë qaqë merak, nuk e di pse ka humbej meraku. Shumë merak e kishin, të lexon të thot hoxhën me vlut, nise dhe bim një asher. Edhe një nisaj kishë mësu pak Kuranin, e kishë mësu një asher, amen e rësur. E kishë mësu për asher, amen e rësur. Kudo që të shkoje, kur ti thot hoxhën nisja, aja niske. Dhe një dit me një me vlut, u bënd të gati, veç e për sërit të amen e rësurin, dhe hoxha i tha njonit, një qetrit, në zonës ta, nisa dhe gjallë një asher, ja nisja, amen e rasul, ha, tha, mamur, ha, e qëta shumë, qëka dhe lidzë, qa të kish ditja kish marë, me dhe mu he mese mamurën ligjeratë, hoxha si do mas ma, Allah ju shpërbleft, Allah ju shpërbleft për ftesën, për prezencën, ndë që në ti një falenderim profesorit tonë, që është prezent, të nderuar. Jashtë këti objektit, që ati përpara, ka qenë gjamia, gjamia e qarshis. Ata kure kanë rënu gjamin, kanë mendu se dhe të rënojnë islamin, kanë gabu. Wallahi kanë gabu. Me rënim të gjamive nuk ndalet islam. I thash hoxha e fendiut, kër i pash të fëmijë, më kujtu ajeti kuranor, juridu në li ju të fiu nur Allahi bi efuahihim, wallahu mutim mu nurihi, wallahu kerihet kafiru. Ata duan të fikin, të shimin dritën e Allahut, por a shimet, a fiket drita e djelit me frimat e njërzive? Gjithë njërzit, gjithë gjalesat me fri djelit, nuk e ndarë, a i vazhdonë, ki është islamë. Kër i pash fëmi këtu, më kujtu një rast që kam lexu për në Francë. Francezët kanë okupu Algjirë.
dhe kanë bajtur disa vite të tëra. Dhe pas disa viteve, janë mundu që mbjellin Eurovizimin, traditën e tyre. Edhe kanë pas një manifestim dhe i kanë pregaditur disa vajza që të dalin përpara në bim, si kur dulën bjet tona, ashtu si kanë pregadit ata që t'i tregojnë publikut se ma ju jeni ba frances, që shifni bitë e juj. Zatën qëllimi është të ndryshojnë në rinin, të prishin rinin, të asgjasojnë rinin. E shka kanë bo ato vajzat algjeriane, bashkë me familjet e tyre, kanë marrë me vete në përçanta teshat e tyre kombëtare, islame. Kanë arë të veshura si që kanë dashtë ato, francezët, dhe e kanë pregadit terenin, edhe televizioni, edhe krej, me ju tregu se ma algjerianët dhe algjerianët janë bo francuska, janë bo franceze. Ata adje mrapa janë veshur me veshën kombëtare, fetare, dhe i kanë befasu, kur kanë dalë në bin, kanë dalë në originalin e vetë, jo si që kanë desh ata. Pra, ne dhe t'i kthehemi originalit. Këtu në troje tona, kishim njëherë një tribun, e ishi kështu programi me ilahi, me kuran, atë. Edhe disa studente, disa treja, rinë jashtë dhe njona i thotë, shoqeve veta, hajde him se ndoshta së ndëgjejmë vend. Ajo tjetër thotë, që ndëgjejmë vend, nuk ka kongë, dëzihet vendi, hoxhallar. Po kur kishin his, kishin gjithë vend. Si kur sonda, ka vend? Elhamdulillah. Pra, të ndëruar dhe të ndëruar, muaj bekuar i Ramazanit është një larje shpirtërore, është një pastrim kimik shpirtëror, që Allahu Dhulxhelal të vetmin muaj e ka përmend në emën, me emën në Kur'an, dhe thot, shahru Ramazan e ledhi unzile fihi l-Kur'an, muaj i Ramazanit është aj në të cilin ka zbrit Kur'ani. Hudelli nasi ve bejinati min el huda ve el furkan. Allahu Gjellar bën letër njoftim për Kur'anin. Qa është? Është udhëzim, është udhërëfys. Kur'ani kerimi për rrugën e shpëtimit në këtë botë dhe në tjetër. Pra Kur'ani, ne në muajt Ramazanit festojmë, o vlezër, festojmë, qëfar? Ditlindje në Islamit, ditlindje në Kur'anit, për kujtojmë muajt e Ramazanit, se në muajt e Ramazanit ka agjnu pejgamberi sallallahu aleyhi sallam me muslimanët dhe ka dalë në luftën e Bedrit dhe ka dalë fitus. Po shbo fars në muajt Shaban, me 13 të muajt Shaban, natën e 13 të muajt Shaban, ka arë Gjibrili a.s. të pejgamberi sallallahu a.s. me ajetin madhështor, ja e ju helledhine amenu, kutiba aleikum usiam. O, besimtar, besimdrej, është bë farz obligim për ju agjërimi. Ku ishte pejgamberi sallallahu a.s. Data është kjo, 13 në natës Shaban, në vitin e 2 të hijretit, duke qëndru pejgamberi sallallahu a.s. në gjamin e ti, në një vend që mban emni në Rauda, ku është një bafqe prej bafqeve të gjenetit, që ati ka zbrit kur ajeti agjerimi. Subhanu, e tash, ka ardhë muaj Ramazanit, fe men shahid e miku më shahra, fe njesun, a i që e mrin muaj në Ramazanit, le të agjeron. A të gjith, a ka priashtime? Juridu Allahu biku më ljusra, wala juridu biku më ljusra. Allahu dëshiron dhe donë për ju lehtësim, nuk donë ngarkes, nuk donë vështirësi. La ju kellifullahu nefsen illa usaha. Allahu nuk ngarkon asken, përveç asaj që i ka mundësi. Ma që ale aleikum fi dini min harëj. Në din nuk ka pun të vështir, nuk ka pun që s'mund të bësh, nuk ka pun që ti t'i thush Allahu kënë gjelar ditën e gjykimit, o zotë. Unë desha të boj, po nuk pata mundësi. Nuk të porosit, Allahu Gjellar. Ata që nuk mundesh, u kry.
pra bën përjashtim. I samuri, udhëtari, femra shtatzone, shtatzone, femra gjithënse, plesh dëshirë në mosh, e tjerë që ato janë të lejuar që të mos agjerojnë në muajt Ramazanit. Yuridullahu bikum ul-yusr, Allahu për ju don lehtësi. Edhe dini ju në vlezër dhe motra të nderuar, është mos i lehtë, nuk ka vështirësi. Agjerimi është për njerëzit e fuqishëm dhe është shumë i dobishëm. Mjekësia ka dhënë shumë, shumë kuptime, mendime, sugjerime për agjerimin. Vetëm rasti, vetëm çështja e zemrës. Mjekësia thot zemra, kur është njeriu i agjerushëm, brenda 24 orëve rreh 10.000 herë më pak se qira. Pushon zemra, pastrohet mëlçinja, e kështu pra kash trupisht fizik ka dobi, sa që njoni ka thonë, agjerimi është operim pa brisk. I dobishëm, ha? Por ne nuk agjerojmë për këta. Këtine mirësive ju thëjmë mirësetim, që ofshim për të gjithë ne, për të gjithë agjerusin, por ne nuk agjerojmë për këtë. E pëse agjerojmë? Le arlekum të të kun, që ju sa më shumë t'i afrohë një Allah. Agjerimi është për t'ju afru Allah. Allah do në letësim për ju. Dhe letësojnje këtë dim, jesiru e lato asiru. Letësojnje, letësojnje dhe risa ka në gjithë të letësojnë. Njoni në trojet tonë shqiptare, një vla shqiptare katolik, kish vendos që kur t'hi në Ramazan, t'a pranon islam. Me hi në Ramazan, kish bon jetë dhe pranon islam. Por në vetë të shkon, të shkon t'a pit një djetarë, fes elu, e le dhikri, në kumë të mblat alemun. Allahu dhu gjelar në porosit, thot pytni të dishmit për gjerat që si dini. Edhe e shkone e pyt njoni një shok të vetit. Tha, qka bon ju në Ramazan? O, tha, Ramazan prej një mësat, deri një iftar, as ham, as pi. Tamam. Tjetër, tha falim 5 vakët namaz. E tjetër, tha falim namaz nate. Lëtëm Kuran, japim sadaka, japim zeqar, bëjmë këtë. A di shka kështame? Po e lomë bas Ramazan. Kishtëm, kështu si ma të regon ti, s'ma mirë me endja. Ma mirë po e lomë bas Ramazan. E po, a i vetë që t'ja të regon pak ma le, ja ka grumblu qka ka dit. Po, o vlo, jo qdo kush mund t'i bëjt të gjitha ta. Jo qdo kush mund t'i bëjt. Po thuja aqë sa mund të banë. Andaj, Allahu dhu gjelar donë letësi, nuk donë vështirësi, nuk donë nga kejsë. Pra, kurimi të kjo të nderuar, Allahu dhu gjelar në ka nderu dhe ne festojnë muaj e shenjë, jo në të festën ne që e kuptojnë, da të lingje ne me torte, me kanga nglishte, me qirin, jo. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka festu ditë lindje. A njoni tha hoxhe knoqe. Pejgamberi ka festu ditë lindje? Tash po, po jo si kur ne. Deri tash ka qenë zakon festojnë ditë lindje në fëmijëve. Kur pash një ditë, haqi babës jatë, kur oshin ditë lindje. Ja kishin prunë një tortë të bukur të mirë, haqi babë, ditë lindje në 76, për hajrë të qoftë. Subhanallah. Pra, Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka festuar e kanë pyetur ja Rasulullah, por se agjeron ditën e hënë? Rregullisht. Sunet. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka agjeruar çdo të hënë dhe çdo të enjte. Kto janë ditët javore, jashtë Ramazanit. Ka agjeruar 3 ditë në muaj, 13, 14 dhe 15 me kalendarin ton hënor. Çdo herë ka agjeruar. E kanë pyetë pse agjeron ditën e hënë, për çdo të hënë, ka thonë se ditën e hënë jam lindë. Ditën e hënë ka zbrit Gjibrili për herë të parë. Dhe ka lajmëru Gjibrili se edhe vdekjen e kam ditën e hënë. Shikja sa preciz ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka thonë ditën e hënë jam lindë, ditën e hënë ka ardhë shpallja, dhe dhe vdes ditën e hënë, nuk ka thonë pse, se dhe kujtoj njërëzit se pejgamberi e ka ditë, ka thonë Gjibrilim ka lejmëru, ajo u kripa, dhe e ka festu me agjerim.
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kështu pra muaj Ramazanit e dim të gjithë, po xhallarët ju shpjegojnë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kur vjen muaj Ramazanit, hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e xhehenemit dhe prangosen shejtanët. Që do të thotë, hapen dyert e xhenetit se muslimanët bëjnë vetëm punë të mira që të çojnë në xhenet. Mbyllen dyert e xhehenemit, nuk bëjnë punë që të çojnë në xhenet, xhehenem. Dhe janë të prangosur shejtan djallë, nga se nuk e ndëgjon shejtanin në muajt Ramazanit, edhe jashtë Ramazanit, po, sidomos në muajt Ramazanit. Mirë, po për fakt të keq, në muajt Ramazanit, kemi kohë pak më tepër, subhanallah, agjërojmë nga halalli, po kështu them, agjërojmë nga halalli, nuk hap, nuk pim gjëra halal, por ka gjasa, me prish Ramazanin, me ushqim haram, me prish Ramazanin duke ngron mishin e vllaut, ai duke qenë i vdekur, e cila është ajo gibeti, përgojimi, shpifja, akuza. Muaj Ramazanit është për të na afru, për të na dashuru, me u pastru, me hinë muaj Ramazanit të pastër fizikisht, po edhe moralisht, edhe shpirtërisht. Nëse kam pas diçka në një fjalë pak jam ngatru me dikën, duhet me shku me e përqafu edhe me marë halalet, edhe me i thonë për hitë Ramazanit falë qoftë, halal qoftë, se po du me hinë Ramazan i pasër. Men sa me Ramazan imanën wahtisaben gufira lehu ma të kadde me mindemi. Kush agjora Ramazanin për hitë Allahu dhe me shpresit dhe shpërblehet, ati jënë falë gjunahet që kanë kalu, edhe ditën e bajramit, Allahu dhul gjelar, të gjitha gjëruzve ju jep një dëftes. Në dëftes, në të mirë njohje, në të certifikat, shkruan vetëm një fjallë. Gufir te, je i farë. Andaj të ndëruar, muaj Ramazanit është begati e madhe. Me muajnë Ramazanit jemi të privilegjuar, por të kemi kujdes, leallekum të të kur, të ruhemi, të reduktojmë pak fjallët tonë, të reduktojmë pak angazhimin në Facebook, në rrjetet sociale. Subhanallah, me rrjetet sociale nuk përparohet shumë. Sa është e dobishme, qashtë është e dëmshme, sidomos, keni kujdes. Nana të ndëruara të fëmijëve tuaj, keni kujdes telefonin mos ja lëni e vllajit, por largoni pak se do t'i lëni pasi. Valla do t'i lini pa sy, do t'i lini pa mësim, do t'i lini pa ardhëmëri. Sa të mundisht të largohet telefonin edhe prej vetes, edhe prej fëmijëve. Në këtë muaj të bekuar e tjetë nisma e kësaj pune të mirë. Telefoni, rrjetet sociale nuk të bëjnë, shumë di çfarë, nuk të ngrejnë. Është një njeri, nuk ka Facebook, nuk ka Instagram, nuk ka TikTok, nuk ka iPhone, nuk ka laptop, nuk ka kompjuter, por ka më shumë lajka se çdo kush. Kush është? Allahu, edhe njëherë duhet të di, kush është? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A po shfar fjalë të bukura folën fëmijët tanë mbi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra, nuk janë rrjetet sociale ato që na ngrejnë. Janë veprat e mira, sadakaja, andaj ki muaj përfshin edhe sadaka, sadakatul fitr, përfshin vlerën e iftarit, me jabon një iftar dikujt, me thir një iftar, është merit, andaj të mundohemi të merimi me pun të cilat e knaqin Allahu dhul gjelar, të largohemi prej gjërave të kota, Allahu dhul gjelar dhe, walledhina hum anilladhu dhe muridu, të shpëtuar janë edhe ata që largohen, që shmangin, që abstenojnë, edhe nga fjallë të kota, mësë fjallim të këqia, mësë funim për të këqia, të kota, lojdoshë, motër e ndiruar, gjdo fjallë që delë prej goje, ajo registrohet, nëse është e mirë, në krahun e gjatë, nëse është e keqe, në krahun e majë, nëse është e kota, në tregonja, në të gjatë, në të majë. Ha? Ase keqe, ase mirë, e kota, e kota, këndekë. Fjallë e kota, registrohet në fletore në majë. Logaritit gjuna, pse? Se në vend të thush, la ilaha illallah, në vend të shthush, Allahumme salli ala Muhammed,
Ti merresh me punë të kota, me fjalë të kota, me punë të huaja. Jo, jo, jo. Ti lëm punë të huaja, të merrim me tonë. Keni ndëgju? Një çift i ri kishte dalë në banesë. Banesë re. Ditën e parë ulën tavolinë të hajnë mëngjesin. Ajo nusja shikon ka dritarja, e shef një kuj gruje kuishisi kish qit tesha të kish varë në tel, a mo ju duke nëse kit njolla, kit danga. Tha, qëfar kuishi e pasi? Qitjo tha tesha, t'hish pala. Oj, qisnike, tha, këshin punën tante. Edhe një dit, a man bre, tha, edhe sot qashtë. Edhe një dit, por një dit, kur ngrit e parë, orë burë, tha, po ja bre sot sa miri, paska lobe, sa të pastra sot i paska bon. A di shka tha burli, ha buk, tha, se si e fala sa bahin një lajta dritarët. Kur janë dritarët palarë, dojnë dalin teshët e pëshisë palarë. Kur janë sizat pafshin, ta qesin atë njëre në gjithë me danga. A mos sizat në vërë, lojë fshin e sizat. Jo vetëm asë këta sizat e mjekur, edhe këta sizat. Edhe këta duhet me i rrujtë. Unë e shumë herë ju thamë të rive, kur të hesni rrugës, hesni me drita të shkurta. Mos i këshon e të gjatë. Ha? Se jo vetëm kerrin me drita të gjata bën dëm, edhe syt, kur t'i lëshësh dëm kështu, bën dëm. Hec me të shkurta, që do në thotë, shif para vetës, shif halin tonë. Kurani është ai i cili na udhëzon dhe është udhërofisi ynë dhe prandej, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem për Kuranin ka thonë, men në të kabihi sadat, kush flet me Kuran ka thonë të vërtetë, wa men hake me bihi adil, kush gjukon me Kur'an, ka gjuku drejt. Wa men da'a i lehi, hudje ila sërati mustëkim. A që flet dhe fton dhe bondave me Kur'an, a është udhëzuar. Kush e merë Kur'anin para e ban udhërëfys, Kur'ani para ti mrapa. A di ku dhe të qoj? Dhe qoj në gjenet. A që dhe mrapa Kur'ani dhe jamësin pa Kur'an, Kur'anin mrapa, Kur'ani e tërhek mrapa dhe qoj në gjahnem zotin arë. Kuranin e kemi hartë, Kuranin e kemi navigacion tash, unë pa të shku në Gjermonin, herë me një shokë, edhe e humbi rrugën, edhe unë i thash ovdo, a kebe ti, a tërë herët ishte, a kebe ti hartë, tha po e kam, po ku e kje tha në gjipe? Pa harta nuk është për gjipe, po do, harta është për tash në qu, ashtu është edhe Kuranin, pra Kuranin të kemi para vetës, ka zbrit Kuranin në këtë muaj të bekuar, është bo fars agjerimin në këtë muaj të bekuar, është bo farës obligim agjerimi para gjihadit. Agjerimi pasë gjihadit. Pse? Se agjerimi është gjihadun nefës, e bon tërbije në herë njeriun, e pregadit muslimant agjerushëm në muajt Ramazanit, me 17 të këti muaj, ditë e gjuma, ndodhi lufta e Bedrit dhe ato dullën fitus. Pse? Se e patën dhonë provimin me nefësin e tyre pra me agjerimin. A njeri që thot valla unë sën agjëroj, a i më karo për tokë. A i që thot sën agjëroj, një unë i thot sën e lo duhonin, a qitri sën e le makijaton, a qitri atë qitrën, pre ato jënë dorëzu, pre atyre së thot dobi as familje e vetë, as vetë vetëja. A i që ka burni, dhe jo motër që ka njerëzi, dhe që ka iman dhe din, knaqet me ardhe në muaj të bekuar. Allahu në knasht, inshallah, të gjithve, Allahu e boft për hajrë këtë muaj që e pritim për hajrë edhe njëherë të gjithve qoftë Allahu i kënaqur me këtë pjesëmarje nëherë mas pari me organizatorët me misafirët, me të gjithë ama si tha hoxha më parë po të mësishit ju nuk dhe vlenë të që kjo pjesë hiq po ju e keni heshu dhe e keni zbukuru Allahu ju heshoft Allahu i zbukuroft Allahu në forcoft në këtë dit. Lusim Allahu në gjelar rinit do në islam të forcon dhe të udhëzon. Plejshve tonë të mëshuar dhe tonë të jep jetë të lumëtër dhe shëndet të plohë. Të vafëllit tonë Allahu të i pasuron, të sëmurit tonë të sharon. Mba muslimanve në ruzit dhe në toksar Allahu që të ihmon. Dashakeqet, zulumqarët, kriminellet Allahu me zvetit të i dënonë. Lusim Allahu në gjelal për ne dhe familje tonë dhe mbarë musliman të mos nësë provon me vështirësi të kësaj bote asë të ahiret. Të nëmbron nga zapi gjehnemit
dhe të na bashkon në xhenet e Firdaus. Allahu ju shpërblet. Allahu ju razigjet. A ju kom lodha, ju kom mërzit? A ma boni halal? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderoj vëllë qëndërum, inshallah shkojsh mirë në Austri, në këthehesh mirë. Një duar dërgjitë të fortë.